Shkruan Viktor Malaj, ata që e kanë ndjekur me vëmendje politikën shqiptare të këtyre viteve e dinë se Sali Berisha në kohë dhe për shkaqe të ndryshme ka paraqitur 3 arsye pse pati bërë lutje për t'u antarësuar në Partinë e Punës Komuniste. Në fillim pati thënë se ishte lavdia e luftës nacionale çlirimtare që e shtyu ta bënte këtë. Madje edhe kur mbajti fjalimin e tij para studentëve dhe popullit në qytetin Studenti në dhjetor të 90-s, ai i thuri lavde udhëheqësit komunist Ramiz Aliaj që me guxim dhe trimëri udhëhoqi formacionet partizane për çlirimin e vendit. Më vonë pasi ul në krye të vendit filloi të sillej si Adoni nevojat për të ruajtur pushtetin duke shkelmuar të vërtetat dhe parimet morale. Arriti deri atje sa të ndryshonte datën e çlirimit. Pse? Po ta shohim me vëmendje këtë veprim kundër historik, imoral dhe antikombëtar mund të evidentojmë disa shkaqe, por po veçoj 3 prej tyre që besoj se ndikuan më drejt për drejt. Së pari, Sali Berisha nuk e kishte politikën si mision në shërbim të vendit, por si qëllim individual, nga njëra anë, për të promovuar vetëm politikisht, për të bërë sundimtar, mundësisht i përjetshëm, dhe nga ana tjetër për të arritur atë pozitë ekonomike që tashmë ka familja e tij, një familje milionerësh. Ambiciet e tij për pushtet kanë qenë të hershme dhe ai e ka synuar dhe kërkuar atë që është gjatë regjimit komunist. Për njerëz si Sali Berisha nuk ka rëndësi lloji i sistemit por vendi që zë ai në atë sistem. Po ç'puni prishte 29 nëntorit Sali Berishës? Ai është pa parime, pa moral dhe pa shpirt, por nuk është budalla. Saliu e di shumë mirë se 3 momentet më të rëndësishme historike të popullit shqiptar janë epopeja e Skënderbeut, shpallja e pavarësisë dhe lufta nacionale çlirimtare. Të gjithë popujt më dinjitoz dhe më të zhvilluar të botës konsiderojnë dhe nderojnë si figura të mëdha kombëtare individ që kanë kontribuar në çlirimin e vendit, në pavarësimin e tij, në zhvillimin e revolucioneve arsimore, kulturore apo industriale të vendeve të tyre. Sali Berisha e di se nuk mbetesh në histori si figurë madhore me ngritjen e sistemit kioskave, të firmave piramidale, të komplekseve të aty këtushme të Bixhozit, apo me zhvillimin marramendës të hoteleve, restoranteve dhe vilave të ndërtuara me parat që rrjedhin nga veprimtaritë kriminale. Ai e vuan fort mungesën e një betejë reale në jetën e vet politike. Në kërkim të saj ka 2 dekada e gjysmë që lufton me mullinë të erës. Lufta e tij dhe ushtrisë së tij ka qenë një zinxhir aktesh të turpshme dhe antikombëtare që çuan në shkatrimin e fabrikave, uzinave, vreshtave, pyjeve, minierave, shkollave, qendrave kulturore, shëndetësore e të tjerë. Alibia e luftës kundër komunizmit e komunistit Sali Berisha do të des një ditë. Ato vazhdojnë ta besojnë sot vetëm 2 kategori shoqërore: tufa e ignorantëve, pre propagandës vulgare të 55 fahrinjve dhe një pjesë e individëve që vazhdojnë ende të jetojnë me urrëtitjen pasionante që u ka pas shkaktuar persekutimi komunist. Fajkonica thoshte dikur se sikur Ahmet Zogu të kishte drejtuar rezistencën kundër Italisë në prill 39, ai, Zogu, do të merrte atributet e një heroi kombëtar. Nëse kjo është e vërtetë, atëherë këto atribute ju përkasin atyre që e bën një akt të tillë. Gabimet dhe fajet e tyre të më pastajme nuk ja zbehin vlerën luftës. Prandaj për t'i denigruar ata duhet denigruar vepra e tyre. Jo fare hapur, por nëpërmjet ndryshimit të datës së çlirimit, pra nëpërmjet instalimit të harresës. Data është preteksti, është mjeti dhe jo qëllimi. Së dyti mendoj se gjatë aktivitetit të vet politik Sali Berisha ka qenë dhe është i rrethuar nga individ dhe forca ekstremiste të djathta të cilat jo vetëm nuk pranojnë bashkëpunimin e tyre me pushtuesit gjatë luftës, por përpiqen ta paraqesin atë si luftë civile. Ndikimi i tyre jo romantik, por për interes të votave, e ka çuar Berishën deri në ekstremin e marrëzisë. Së treti, të menduarit dhe të gjykuarit e njerëzit evoluon dhe ndryshon me ndryshimin e pozitës së vet shoqërore. Nuk kanë thënë kot se ndryshe mendohet në pallate dhe ndryshe në kasolla. Kur Partia e Punës e mori Saliun e vogël nga kasollja, do me thënë pa qenë askushi dhe e bëri dikushin, madje gjithkushin, Saliu ju përgjërua asaj ta pranonte në radhët e saj, ku qëndroi 22 vjet. Kur partia vdiq dhe ky u bë Saliu i madh, punët ndryshuan. Nuk mund të mendoj një lloj si sundimtari, si i sunduari, si milioneri, ashtu edhe Varfanjaku. Në këto rrethana shkon të thuhet, më trego sa ke në xhep të them se çfarë mendon. Rëndësia dhe vlerat e luftës nacionale çlirimtare nuk qëndrojnë aq shumë në trimëritë reale apo të zmadhuara të partizanëve. Para së gjithash kjo është një çështje morale, kombëtare dhe historike. Kjo ka të bëjë sa me faktin se ajo luftë rreshtoi shqiptarët me fituesit dhe parandaloi ndarjen e mëtejshme të Shqipërisë, aq edhe me mesazhin që ne ju përcjellim brezave të sotëm dhe atyre që do të vinë. Shkurt shtrohen pyetjet: a duhet luftuar kundër atij që të shkel vendin me tanke e topa apo duhet puthur me të? A duhen nderuar ata individ që rrezikojnë dhe japin jetën duke u kundërvënë pushtuesit apo duhen ngritur në piedestal ata që pushtuesin e konsiderojnë çlirimtar, administrator apo thjesht kalimtar? Nëse shkojmë me predikimin se është e kot dhe gabim të luftosh kundër të madhit dhe të fortit, atëherë zhvlerësohen automatikisht të gjitha përpjekjet e popullit shqiptar për liri e pavarësi në shekuj. Madje edhe epopeja e Skënderbeut do të quajë një marrëzi pasi perandoria osmane ishte superfuqia e asaj kohe. Trimëria, sakrifica dhe adetarizmi tregohen kundër të fortëve sepse të dobtit nuk guxojnë të mësojnë. Prandaj ata që sulmojnë 29 nëntorin në thelb janë kundër të vërtetës, kundër të drejtës, kundër moralit. Ata janë jo vetëm kundër të shkuarës, që ka ruajtur dhe forcuar identitetin e kombit, por edhe kundër të ardhmes. E ardhmja ju përket adhetarëve dhe atyre që japin jetën për një të ardhme pa pushtues.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.